karakterizohet nga durimi strategjik, por dhe nga nervat e çelikta. Këtë avantazh të partisë që driton, u a tha dhe pjesëmarrësve në konventën zgjedhore të Njësisë numër 1 në Tiranë. Avantazhi që ka LSI-ja është që ka dhe durim strategjik, pra ka nervat çelikta. Ajo që tek njerëzit mbetet është mesazh. Pra mesazh që LSI është për njerëzit, qëndron për njerëzit, për punësimin e tyre, për përfshirjen e tyre, është për bashkëpunim me ta. Urrejtja, konfliktet nuk mund të tolerohen pas kaq vitesh në demokraci. Në 26 vjetësh gjithë kjo urrejtja është një gjë papranueshme sepse është një konflikt artificial që vjen nga lart, që nuk vjen nga poshtë, nga shoqëria e cila kërkon ekuilibër, e cila kërkon zgjidhje të problemeve e jo konflikte. Lëvizja socialiste për integrim është e përqendruar tek problemet, tha Meta, duke vënë theksin te qëllimet strategjike për zhvillimin dhe stabilitetin e vendit dhe për modernizimin e tij.